Fazat e krijimit dhe e zanafillës e njeriut. Duke I hedhur një sy dhe duke studiuar ajetet e tjera të Kur’anit të shenjtë, kuptojmë që njeriu nuk është vetëm një qenie materiale, por ai ka edhe esenca të tjera, të cilat vazhdojnë ekzistencën e tyre edhe pas vdekjes së natyrshme të trupit të tij, të cilat do të kenë jetë dhe lumturi të përjetshme ose ndëshkim të përjetshëm. Pra në realitet, e vërteta dhe humanizmi I njeriut gjendet brenda shpirtit të tij, ndërsa trupi është vetëm një mjet I përbërë, I cili aktivizohet për t'i dhënë mundësinë shpirtit që të veprojë dhe të lëvizë në këtë botë. Ai që përsosi krijimin e çdo sendi, e krijimin e njeriut e filloi nga balta. Pastaj, bëri që pasardhësit e tij të rrjedhin prej një pike uji të dobët. Mandej, ai e formoson atë në barkun e nënës dhe nga ana e vet I jep shpirtin atij. Dhe ai është që juve ju pajis edhe me dëgjim, me shikime me zemër e pak send është ajo që ju falenderoni.